Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se keni ardhur në You Can Cook It. Sot do të përgatisim bashk një supë për iftar. Kjo lloj supe të dashur miq del shumë e shijshme, është me qofte të vogla dhe makarona. Nëse nuk e keni përgatitur ndonjëherë, mund ta shtoni në recetat e suprave që ju përgatisni zakonisht. Në shtëpinë time gatuhet shpesh herë, për këtë arsye po ua sugjeroj dhe ju. Le të fillojmë nga puna. Si fillim do të përgatisim qoftet. Unë këto qoftet i përgatis kur blej mishin e grirë të dashur miq dhe i hedh të gjitha në ngrirje si qofte, sepse këto lloj qoftesh mund t'i përgatisni edhe me gjellra të tjera të ndryshme, si për shembull me turli, jo thjesht vetëm për supë. Siç e shikoni, këtu kam gati 1 kg mish të grirë, i kam thyer 2 kokra vezë, i kam shtuar 1 gjysëm luge me salcë domatesh dhe 1 gjysëm luge salcë speci. 1 gjysëm luge krip dhe erëzat e mia të preferuara që janë kryesisht piperi kuq, piperi zi dhe rigoni. I shtojmë 1 kokër qep të bluar në blender bashkë me 2 thelpinj hudhra dhe e përzijmë këtë masë mirë. Si fillim përzijmë një herë mishin me qepën, vezën dhe erëzat, pra e përzijmë mirë që të bëhet një masë kompakte, një masë e njëtrajtshme, pastaj i shtojmë bullgurin. Për këto qofte të dashur miq mund të përdorni dhe oriz, por është mirë të merrni nga ai orizi i thyer, pra me kokra të vogla, ose e mirave është të përdorni bullgur. Unë përdor bullgur të imët, që është bullgur për qofte, është goxha i thyer, pra është i imët si tipi semolinas. Duke përdorur bullgur, këto qofte e trashin dhe vetë supën. Për këtë arsye përdorim bullgur, gjithashtu e thith bullguri shumë mirë lëngun që ka qoftja ose mishi. Dhe nuk kemi nevojë që të përdorim bukë. Pra i shtojmë për 1 kg mish, 1 gotë 200 ml me bullgur të imët. Pasi e kemi trazuar masën mirë, do të formojmë qoftet siç tregohet në video, i bëjmë sa më të vogla që t'i përdorim për turli ose për supra të ndryshme. Nëse masa u thahet, pëllëmbën e dorës e ngjyeni me pak ujë dhe ashtu i formoni qoftet. Për këtë supë do të përdorim 1 kokër qep, 1 karrotë, 1 spec, të cilat do t'i bluaj në blender imët. Do të përdor salcë speci, salcë domatesh dhe 1 filxhan të vogël çaj, siç e shikoni që është aty më njan, me makarona supe. Specin, qepën dhe karrotën i kam bluar të gjitha në blender, i kam shtuar në tenxhere, i kam kaurdisur pak sa t'u dalë era. I kam shtuar pak salcë speci dhe salcë domatesh, i kam kaurdisur dhe me salcën e speci dhe të domates. Dhe më njan kam ngrëhur ujin për supën, pra ujin e kam vluar në ketëll. Këto janë qoftet, siç e shikoni, unë i kam bërë paketa të vogla dhe i kam hedhur në ngrirje. Në këtë mënyrë i kam gati ose për supë ose për ndonjë turli të dashur miq. Si që shikoni, masa u kaurdis, pra dhe salca u shpërnda mirë në të, i kam shtuar kripën, i kam shtuar ujë të nxehtë, pra uji është i zjerë, i vendosim qoftet direkt, ashtu si që kemi, dhe i shtojmë ujin e nxehtë përsipër. Pra si që shikoni, kallëpin e qofteve e kam vënë në masën e kaurdisur dhe i kam shtuar ujë të nxehtë përsipër. Nuk ka nevojë fare që t'i lëvizni qoftet ose t'i shtypni me lugë që t'i hapni, sepse për 2 sekonda do të hapen vetë në lëng. Ju vetëm lireni që të zjej. Pra si që shikoni, nuk ka nevojë fare që ta trazoni vazhdimisht, po ju tregoj që ja qoftet janë shpërndar në lëng. I shtojmë dhe makaronat e supës, i vendosim kapakun dhe lëm të marrë val derisa makaronat e supës të jenë trashur. Nëse makaronat e supës janë bërë, pra janë gati dhe qoftet janë gatuar të dashur miq, nuk ka nevojë t'i gatoni më tepër, është mjaftueshëm. I kam grirë pak majdanoz, kjo është opsionale, neve kështu e preferojmë. I shtojmë dhe
Në fund fare, pasi ta fikim sobën, i shtojmë majdanozin dhe e kemi gati për ta servirur. Ky është dhe rezultati të dashur miq, del shumë e shijshme si supë, ju sugjeroj shumë që ta provoni. Nëse nuk keni bulgur, mund ta bëni me oriz. E mira e të mirave është që orizin ta zvogloni pak, për shembull ndoshta mund ta kaloni në blender, ta holloni pak, pra t'ja thyeni pak kokrat, ose të gjeni një oriz që është me kokra pak më të thyera, jo me kokra të plota. Sepse orizin nuk e thith lëngun e mishit, pra të qofteve për një herë, siç e thith bullguri. Për këtë arsye, e mira të mirave është të përdorni bullgur. Nëse keni oriz, mirë është që të jetë me kokra të thyera. Ky është dhe rezultati të dashur miq. Shpresoj shumë ta pëlqeni dhe të më shkruani në komentet më poshtë. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangët në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe mirë dëgjofshim.